e që tash jena gati. Aje, a si e? Robi Plakët ku do në vetë, a e dhe fjeri? Edhe këtë djele me Robi Plakët ku do në vetë në Klan Kosovë. Aty ku Lashko shitet ne për lokale e ne për ahengje të ndryshme. Pra, mirëmbrëma shikues të nderuar edhe ju diaspora që po na ndiqni edhe që po na shkruni në rjetet sociale që pju pëlqen shumë. Kur gjësë është kjo, që a kemi me pas shumë mësafir të mirë, si sonë të përshamët që e kemi një mësafire, qaqë të mirë, qaqë cool, qaqë originale, qaqë pa komplekse, kena mu bu dy budalica, onë edhe ajo, që kena mu knatë sonte, se kjo është Robi Plakët ku dënë vetë. E, para se me ftu, onë e Margaretën, pi të regoj Barcoletat për sonte që i kom, e mandi sponsorat i bojmë së bashku. Pethi njoni policin, alo policia, pozët një urnëni, ha o gruja o të më rej ka dyhen dit, ty bëndit qka bëj, qka me bosim ka di. Tha, zët një dush me kuptu grun, se qka qko mundësi, ajo, së më në taja, me të rejma shpesh. Qëtojnë në zitë, po. Po dhe, se në ashtë Afrikë e martu, nuk i din këtë sene, me në tëra, kime në të regutin e sen. Edhe, qështu, ama, u konë njoni që i ka pas tri shoqe. Une menej që shoqe nuk më nëshme pas. A din, për shamal, frësin, kjo, qaj thoi, sa i, e vërtet. Se, për shumë më thërësina më të thonë, a dhe një po në këta shok i kom. Neve, së në ki shok, neve në ki vlazni, se punon me neve këtu, edhe, ama, në i shok shtë tjetër me pas, a dhe në të feju me të vëlla shok i kom. Harro që ka shok. Do me thonë, nuk egzistojnë. Kështu, që kë, Loçka i ka pas tri shoqe, edhe të tria ti kam përqy. Edhe ato ka pak të edasht. Këta, edhe, vendos kë, me zgjith njënën për të ne. Qka bën, të tri javë, ja jep, ka 5.000 euro. Edhe thot, të këshyrim, qka po bojnë, që shpi hargjojnë. E para, i merë 5.000 euro, rëshekumla, garderobë, fërca, mërca, po. Edhe thot, kur këthetët, qa ke bo ma të pare, po shpirt për më të do këtu sa ma e bukër, sa ma seksi, i hargjova krejt. Qa bjeva? Qere, më të do këtu e mirë, në regula, në regula, i zoni si njët atina, i shkone i fort ka paret, bale. Edhe i shkupit më do këtë i shkone. Edhe për shkupit me shë, edhe thot, ti e dyta, kish bleja jo sene sportive, këtë adin, gjithë shka dhe proteina, sene në këtë, që edhe për mu, për më të do këtu i mirë, për edhe për ty ku menu, adin, 5.000 euro ke ble tesha dhe proteina si sene, se si kanë qa shtrejtëve këta të fitë zonës, ka mujtë me shku në fitë zonë, mi morë ma lirë, 5.000 euro rëshekumla. Në regullë është, sa problem, kjo e treta Loçka, tapë që ashtu një qyshu shku edhe u këthy, me qëto tesha, me qëto sene, që tha 8.000 euro. Këtë thotë, pas një se kja zhu 5.000 t'i këmëllonë, tha, ku investova, tha dhe fitova, edhe t'i prunë aty fitë pjesën tone. Qaj o mërë menja juve, kën e ka zgedhë kjo Loçka për këtë vetërjave? Të porën. Ha? Të porën? Prapë se prapë e ka zgedhë atë me cica matë moja. Që kjo kameramoni e diti ma bëjke pja tjetë kështë. Ske poti cica halo, pa na orë më safirja.
Qatere mërë vesh. Pasha zutin, kur e këqesh a Big Brother, se normal që këtë muj kemi pas mësafir krejt këta që kanë morë pjesë në Big Brother, do me thonë sa herë e këqesh a Big Brother, kur e shisha Njonën, më stja përmeni emni se mani, me njerë din që është e dona. Dhe isha qysh të kam apet, adhin më mujtë më këthy një vjetë, dy vjetë, në gjijë kër jem konë. Do me thonë, kër jem konë i vogël, do me thonë 5 vjetë, do me thonë para se mi në klasë sport, se me 6 mi në klasë sport, e kumë lonë. S'kan mujt me ma lon, me ma hek, do me thon, as me bybert koq, do gro, do këshike. Ti thon, onë, zdem, qështu jo me bybert koq, o, me mëte, me gjithë s'ka kam provu, shonë s'ka pas. Edhe, kemi qenë deti dikun bashk, 2 vjeç, foqet e trosha, djelim, kish pas në zonë dhe kum flajtën blazh. Edhe si jëmë qupi gjumit, ne për këto, në bregdet, malit zi, budva, ku me dit ku kemi qenë se poli e morë mes në kju, atër i ka posë 40. E dhe, poli me të spi në plajsh. Ka zeke, mamira me shpiti poshta, si e qupi gjumit, a une, tu morë me polin, se dhe kuj ka posë që tëre 6 vjetë. E dhe tha, je qu, tha dhe t'ka shterë, djeli, tha, jeqtë. Tha, si e që, tha, vish ke lypë, edhe tha, një Gjerman, këtha ofërë konë një qiftë Gjerman, ajo, në alta ti hekë. Që di, para 40 vjetë e balë, para 43 vjetë e Gjerman i kanë hekë. Direkt, tha, momi, këshku të ajo, edhe momi, o, adin të jabua, sa jam, sorry, janë i këtë, se qëtu ajo të jabua, le, se s'ko lidhja, adin, kjo është thmi, së dhe kësa i ditë me qa Gjerman kërë e balë. E, më zdo një pitime. A e krytëm qëtë vëcë? Do me thonë e ka zgjela të prapë, se prapë. Hargjën ka pak, po kërë djetë, shpia. Ti qëllë dyrt me cita, se dur t'i ko me kese, se për shëping. E, qa kemi edhe një e kemi, bale, qëre? Shko njënit të doktori, thot, doktor, s'pe një vetën mirë. Doktori thot, veç që edhe 6 javë i ki jetë. Po, jënë të doktora që ta qëllojnë. Thëtë, qyshmëre që a me bone 6 javre, doktori. Thëtë, loju me dhe. Me dhe loju. A pua, pse a po thutë që një mëna? Tha jo, tha vish, mësohën trupi me ta. Tha lo gjallë dhe këmë poni dhëtë. Në klasë të parë, ditën e parë të shkollës tu këthynë shpini djallë, pja bënë një shoqës klasës. Do me thonë klasë a parë, 14 vjetë shpullin e patëm shtisës. Sot në pullin e kom balë, zhja fevrin, a? Edhe, pithot, një shoqës klasës, para me numëre sot masë mësimit, masë nëzimësës, e gjitha një këndëm. Aten, qëdin, klasë, aten, thot, kretë kështë qika, nështë apo t'inglej si budalis, vish, qka është nëzimësja? Para më nuk e kish ditë qka është. E, ka që ishin bërcoletat tash muj me ftu një rakit ftërnit. Please, bëndja një goti. Gjashtu, po se kur si djetë? A e një të rrua. Në ditë babuka e ndreshke vinë qëtë me maqinë, kishë morë maqinë se e ka një ranatë, sport billi, qa s'ka të? Kërë e këmë po mentorin të të shirot që atëm, këmë thonë. A, ma i mirë është arsimi se kërë s'ko që shtu atëm se qaqen muzikon të atë mirë, syrit pa bu muzik. E kishë morë një farë seni të frigiderit një farë motori, edhe me një gedore e ndreshke shtu, se atëm kështë që me bo atëm, a e dini që shpinë këtë vetë ka bubre me instalim të ujit, me të rrymës, me kretë, mentorin mi ka... Mentorim i ka kalzu të fëtërafi, po, ja kanë rëzu se ka bunë tokë të hujë, kështu që, a, kërësor... Please, welcome, Margareta! Oh, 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 oh
mirë mbrëma. Ti shitkon muzikanta profesionist. Ku është që sense kështë bo? Po ju jeni ma shumë se profesional. Bendi i Robi Plakët Kurdën Vet e meritoni do atë rëkitje edhe pika mermonave dhe pënjeve dhe pikejve. Bravo! E, Margaret. Mirë mbrëma, Robi. Çka menon ti për Lashkën? Mendoj. Hajde ditën e mirë. Hajde ditën e mirë. Birra më e preferuar në shtëpinë tamë. Po zotin. Po ti ja nis prej nanës tamë deri te motra e vogël. Që s'është më e vogël, po. Jo vallallin Patrisi ne kon një bir tjetër të preferuar. Ajo është e Slovenisë, është Lashko. Po për Lashkën kem të fol. Se thëtë manipuli vesh mu më gjujtë atë në thisa, po tani, këni, unë e gjumon ka herë pe loj, po vënëna e përmon gjirime, mani e qita krejtë. E, po Lashko birë Slovene, kvalitet mos e leni pa e provu, ju që se keni provu. A redrejni, do me thonë, është që ajo pia që mu mjep energji, sido mos kur jemi lodhën, se son të është e dile, e prem të shtune jo koncerte, jo ato jo kili milja për din, edhe qa që ma dha një energji kër e kumë kopë këto këtu, në këtë mbojësën, kër t'ka këcy e të që rejat, që shko emrin e, dhe s'po du mja për me në emrin. Që energjia që atë dhe. Po, e, redrejni faniminës që jeme neve, super pije për energji. Më zgaboni mi pi ma shumë se tri copa, se do më thonë, gruja e firë policinë. Thëtë që kam i bo që ti burit tem. Thëtë jepja numrin tem. E qëllje dhe në një, ma si jo me grip në shtam këthjel pa. A i me grip? Jep energji. Në mërë, imunitet trupit i vynë, ndash mja bo fuck you kid virusave. As Covidin se këm posë. Valla, unë e po. E, duhet mi nejtë gati trupit me vitamina, me ushqim të mirë, me pushu, më nësh me kom pak si në zëndë, po jo me rakë shtu ketë për toke. Që frosina sotësor dhe që, të slimish. Ujdeja, me ujdeja me kom me posë pare njeri, me ujdeja dhe i shalo. Edhe kjerin i shalo me ujdeja. Qa që është kvalitet, njerë kur se haroj, e pa talo kjerin 0-100. Jo kështu ullë dhe 100, po 0-100 në Maltëzi. Se unë më vëndër i ullëqinit, kështu që zbëm me buhaj gare me ullëqin. Përëtori i pare, a mi se vishë mu bëngu, sa në këne, po. E pa talo, edhe do me thonë, ka qenë uj me gëlqere. Kur njëtë s'ku mujtë me shiqë atë kërë. Së të kësa ditë e polje vëzit. Kretë fleka, njolla prej gëlqeres. Se nëllqenë, do me thonë, qële bunarin atë, që a ke mërmik, që atë atë? Bela do me tala, që a ke ba mik, do me tala makinën? Që a ke ba një tu, ma pa të bu njerë një pronore, e hotelit kër isha onë e në Pinjesh, thmijëm kënë, 17 vjeqarë, do me thonë, kjo është para luftës. Edhe, onë e qështu, bashkë këna qimë bale. Njerë të shpija të, mani onë e kur dola ka gushti, kur dola me një shpi tjetër, a i pronori ndekje se simpatik, edhe me të shoqë onë e të shoqnu atë, i ri, kur ka dole e plaka, nona atina me një bank që të të madhë dhe, se ato që shëtë që në shangarepa të iskra, të ulpiona. Edhe, kur më ka po mu, që ke ba një tu? Bella kupleraj ke ba? Kupleraj. Kësha adin që ajetu bo, këtë anekre, a i gjalli evet me së një mabek i këshin që më sumër, mas 20 sekundam, a da bamje? Bamje, ato që pa. Kësha adin të bërtita, bo, të bërtita, ta shabë të më hongër buk. Edhe, 0-100 e pa të alokerin, do me thonë, kur si pa të nheka të njollat se uji i keqë. Mi pas kushtet, ta shkurtëm një këta dejës të ma prumbu një asë fisterë me uj deja. Jo, je kërën. Që o këkëm lujt ma bështë, të piju në pjasaj. E, reklamimi në aeroport për bizneset, sidomos që që i kini jashtë, diaspora, në krejtë botën, ka të shkojsh, si të mrinë, sidomos në që ku multu shumë, ka të që të shkon ne për Miami, ne për New York, ne për se në Dubaj nuk shkoj, se nëse ka punë mi, nëse s'ka punë, me qimë kënë s'kës nëtë, Margaret. Ha, folë Martin, aja. A, nisë më qërojë, se sot i kognan formë. Ej, unë e sot, sot unë e veç komi më shilë vashtë, dhe s'kome folë, a s'kome një kur gjohë, se i di që ka me konë
Bombastike bombastic, fare. E di, bombastik se musafirin e kemi qashtu, po njerëz që po shoqshin, edhe njerëz që ishin qashtu, jën njerëz tepër të mirë edhe pozitiv, edhe inteligent, po. Po, se smurësh me pas sens të murit pak unë inteligent. E vërtet. Unë e libra s'kum lexu. Ama, kilometroza me lë, kilometroza jeme. Jeta jeme. Veshën shohët s'kum flajt. Pa shanonën gjithë ka kum flajt. O, po mirë, po keshëm knasë. Po, se, a di pse, se të na i vjedhin këto kapoka të shohët. Po, e, ftaft. Ane shkova në hotel. Shkova në hotel Garden, buskan. A, pas ke zgjidhë mirë. Po, zemrem, se që aty, që aty edhe verës, bu, ne, të furta, unë pithëm, në stop pithëm kejtëve, ushtërëni, fit zone, në energjim, se shpejt po vjen vera. Kur po dhe plokja aty me 46 vjetë, e djemë të ri, Allah i le qaj të bu. Jo, Allah, kur gjë, e kun pagu njoni për shkën për ushtërën për mu. Jo, pa për shkën për ushtëru. E, në Hotel Garden, shkësha, flejsha, se pi vjedhin këta kapokat e... e shoftave. Bës doli pitime se arruva ku kem. Në aeroport, mërë është me reklamu, do me thonë, krejt bizneset e joshtë, edhe të tujtë, si të mërinë Prishtinë, adem jashore aeroportit, trak, dhe që ishtu shku me marë koferin, shkruna të dea, fit zone, energjim, apo këpëtën? Dhe që si kemrinë që atë ven, ishe bizneset. E si dhe mos të atë joshtit, Zvicra, Gjermania, që që kemi shumë, po. E, mande e kemi por dyshin, po qëtash une pa hum bërko. Nëse është gati Bukuroshja, e, spektaklit Big Brother dyshit të Kosovës, që ka vez me TikTok e me gjithka kjo se din heq mrena sa okon aty, sa ka ndosh gjinja jashtë. Bendi, e një gati. Kap një instrumentet e qine në unë piktivit që ka një peshpije, se unë e komendos me ftu. Please, welcome Edona Gjesë! Sinat. Edona, e rahatu, a e mirë? Jem rahatu, po... E stak mropa, diçka, se ko ke vesh shumë seksi, po... Falim derit. Po më nëshmejt, rahatu që shdush. Edona, se dësht too hot to handle. E vërtet. Falim derit. E vërtet, edhe kogja ju këm për cil, edhe nuk e di gjatë ditës, a këto në kur s'kini pos projma e ly vet, a i ndresh që e flok të vet, vet. Se kini pos, qdo dit ato që i vishin ato? Vet, vet, qëtë vet. Bravo. Gjithë vetë. Më njëm pak smut, jam ftof. Jo, krejti kena majerët fulla. Oke. Si ekip jena smut. Oke. A dhe në pi Kosovës krejt. Po mi njerëve një krej hund, a dhe në do këtë njëri bajatë. Sanin si vetë, do në krejtë. Dhe tja? Zvrejt ku shë për një krejtë. Pasha, zotin, që ta shqiu hekën vizat që dhënë pi Kosovës, u shprasë Kosova me nuk që edhe gripi për shkëm për mes qinë. Ja, gripi ka meta. Zdi ku vike gripi, pali pipanurve tri ku hinqin mrena. Ti bjen, pa gjum, e tu nejti, tu pi cigare, hin mena, hin jasht, bil jasht. Shumë cigare, vëlla kumë tjerë. Shumë. Kallon, kallon. E donë, falimderit që ke gjithë ku, edhe që ki pranu me orë. Pse jo? E di që ke pas shumë intervista, ke shku, kjo është një late night show, se dhja të karo me për cilë, se mdukët që jo, se ta kanë për men, mrena aty, jëmë konë të bu gati me shku me knudikon, edhe tu qua, dhe në të isha me nalë, kështu, tak, ajo Iliriona, gruja e ati Adrit, tha, ati shkon Roberti, këtu ajo është qështu fullë, po, polime, që ka ti me Roberti, mrena, tha, ishtë knau, qështu fullë. Po, ta ka zhe që e ka me misionin, ajo ti tha, e, që aty ka me shku nëse unë i përqesi shua, jo. Kështu që, erdhë. E, kënë këqyrë, pak me mrena, shkurt. Po, dhe, mi këqyrë që ka ndodhë të këndodhë, i kena ngucë,
Do me thonë është late night show, muhabet i thjesht. Okay. Zakonisht femna të në kur vinë këtu i puthi, po diçka merë keq, po të thashmë s'te bojna fillimin me njerë kështu me puthje me sene. Po, ku jetu në cilin hotel e dun? Në Garden. Garden, po. E përmena dhe maherët se Gardeni është një hotel shumë seksi, edhe verës nëse vjen se ty s'të karo me orë më ti. Të kop një qime ngoj. Se kejtë të në qime. Ti e njerë verë. Mote, se me të ronë në Shqipni, atel, qa pas keni, e pas keni kime ngoj. Jo, e keni një qime në goj. Pa. E mane kështë dhe me, adhe me morë ndryshe, si të qëtimen të ure të shkupit, që shdo këtë djali mirë, kështë o marë tu ma, pes, e donë. Nuk të zonë. E donë. Qka kime nga kazu? Se këtu me kësi pytje, qka që ishte ka në këne, qka po ki qef me bu, Mohabet? Thu se e nga të storin e ty. Për shka du që vëlla, unë u që me qetë edhe përgjigjen. Hu pak përrime jam smut edhe... E di që je pak, ma pak disponim se që shirë ti zakonisht. Të shem, zakonisht. A më ta shka do ale disponime? Po, edhe pak të mundzeja, dhe në pak. Sonë, së mune minjëherë mi a futë kështu... Ja, minjëherë me pora, ja. A të roa kështu me pushu e dona se ta... A, he, qka të kuqa. Shumë, më reku po në Instagram, në stop të dollu, knoq. Okej, në zonë jam kënë parë para... Do ditëve jam kënë pak më knoq. A ke buzë atë e lajle? Aha. A ty ke, a? Kënë krejtë të venurë në nukët, po. Edhe unë e kom qeni natë shumë pak blitz me Azemin, me Ganin edhe me Metin. Okej. Jem taku e kena bu një foto, ma një erë dhe Anita. Edhe qështu që? Ja, nuk e, ja. Ja, të të kishkan atë të. Ma e mira më s'ke. Ma e mira së konë. Ka mungu e dona atë natë. Ti shekon atë natë. Edhe këshim full pak... A për një me të kukë edhe live të që bukër së kërë... Për një me a, ca keme një një me reze. Nure, stripis pas ka fot faj se kesh martu, se ka të martu. A për një, Margarit? A më të më thot i shka? A, fol, lirësht dhe që të bukën qepër? Ti shumë shpesh që në rënë femnat, apo? Kumë pas të shumë shpesh për rështë femnat, ta është hajtë të përvoj që të rubirtin, a më kumë një se kesh shumë të vogël. E kom të vogën. E kom të ruhë, e kom të ruhë menjen. E kom të ruhë menjen. Pasha zotin e donë që me lavë të një. E u koqë, u koqë, aaa, që u koqë, a përse. Rëm. Që shmarë kuqës të e, që më jo koqë të jali. A dyna letra, a dyna letra. E donë ka vëzën a diska drejtë. Ja, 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 shtë se së përkoj, së përkoj. Pojnë ma, pojnë. Hajtë, okej, hajtë, mas ne jetës. Njeri, njëse se prita dhe këtë gjepas në angushtusht. Prit, prit, Romi, prit. A përshe, se këshe priti se ka qatë shpet të kushtoj, ja? Mënova që po thua din se pas ke ndru shumë femna, edhe që ato s'po du. A, për që ta? E mani kur ma këtheve se prita. Okej. Se dhe më thet që je me gripe si e fort adin kështu në disponim. A ta mërë menja ty që madhësia krymë punë ma shumë, a teknika edhe përvoja edhe kejtë, që ta mërmenja? Unë besaj se... A di që shumica femra kanë... Provoja, provoja. Provoja, a? Që është të mënën edhe ti, po? Qështë, provoja, mësën, gjdo gjë... Provoja edhe në televizor këtë punojsh, shatë se ma shumë këtë jenë... Ka duke provoja stajë, sot ti ma shumë të kalume, apë këtëm, po? Se... Edhe je maj... e ki ma nalë, që me thonë, nuk merë gjithë ka unë përzonë për veti, për në të fëshat zotin peri se jam dollë jashtë kur gjonë s'ku mua me kërkanë. Halo, s'ki bu kur gjonë? Halo, pse unë jem shumë e zgjedi, unë shumë zgjedi, unë e s'unë me gjithë kanë. Po s'unë është me gjithë kanë. Unë i kom 46 vjetë edhe më karo me ndru femna, se edhe profesioni edhe normal kom të kalu me shumë, po do me thonë, aktu kër gjonë dhe u dasht me bun një operacion. Oke. Se keq e zvogljojnë hunën, unë e kom zvoglju ato. Po, ha? Te pas keni mas operacionit, mas operacionit pas keni mami. Pare për operacionit kështë provu, bëlla. Por, zotin. A mas operacionit të shio. Që të pila doktorin a mundit me makë një që jam. Edun, fali pak një qikat me zveti. Dhe sa të edunë se kur hini me një herë të regoj. Edhe kjo se ka kompleks. Sët, a i e me goqë apa goqë? Sët që shna kjo në misjon. Pa goqë. Po që kjo fustan mu vesh me goqë zbon, apo? Ja, shijët. Shijët, pa goqë jam. Sikur gjithmonë. Sikur gjithmonë. Që thëmë pa goqë. Unë përime e goqë dhe kom i nëndë. E gujmë, edhe që tu ta bujnë vi, kreta, një kreta.
E katë erë që ajo e negocia herë pa gafë. Zdi, valar, ku jam kam rena aty të vishën shumë, unë jam, e kom një humar, adhe në këshu, e kom edhe foli mrepsht ka njëherë shumë, ama e kom një humar edhe ata e kom pa, ku jam një rena ata këtë mbëllë, këtë e lushën dikant tjetër, edhe o bajshën dikush tjetër, e ta shku të bishe jashtë këtë në ryshën janë. Unë përbit jam kanë vetë vetja, edhe për jashtë me shokë që foli mrepsht, edhe me shokë, pëse tash nuk thuhet se unë qështu jam, ama kom qështu humorin edhe kom pa ta të ba, ta ho këtu që po falë që ti për mas njave kemi dal jashtë, të një dule mas njave favorite, i thesha pëshe. A pëshe, që të shpekon vetë vetja, të kam pranu, qashtu të kam pranu, qashtu qyshje. Unë po thëmë që ti shakon mrena aty, do me thonu në ti ishin kon shumë të njajshëm. Koko. Se kemi qashtu karakterin e njëtë. E kishim kallë. Vesh e di që s'kishim ujtë me flajtë bashkë, se unë e kërhas. E ty t'ka shku në nerva, koma, shumë. Ka plët njerëz. Unë e do me thonë, ku më flajtë, do mas kone e fundit në shpe, se kredi ju ka pengu. Edhe mu shumë, azemi ma, e du shumë azemin. A i djali ri, u gjem që u dit. Ama më ka hi nerva, o zatë. U qaj shanaute. E da më bëke muaj, përshka i kështë ka i nërvëzu maj, qështë ka i nërvëzu maj, së muna e flejt gjatë në antë të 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 ditën, a? Natën kështë qitë jashtë. Analojnë kështu, a në këshin lonë ditën me flejtë? Musë më lashë, ka pa të banorë se i lashën ditën me flejtë, përza? Shumë keqë. Musë më lashën kërën me flejtë. Unë tani e këmë ditë se... A ka posë në e vërëtë? U lypë në one, e këmë ditë se jëmë... Edhe unë prime këmë dhanë shumë atë, edhe këmë dhanë 24 orë, këmë dhanë show, këmë dhanë prime shumë, këmë dhanë, edhe kur s'këmë pëshu, kur, edhe në fond jem kanë e njejta, edhe në fond jem kanë hyperaktive, pozitive. Shumë. Edhe se këmë shelë gojen, krejt dhe këmë bëllë gojen edhe dhe këmë qitë ftyrat. A ka pos në i vend ku ka mujtë me bo njerit diqka? Po, o djallë, diqka në i djallë, unë për vitë jam rrugë atë, pale diqka në i djallë se më kështë për që, s'ma kështë një marë për funja Arganit. Po, si në Big Brother Shqipëni, jënë kështë? Natë, për funja Arganit, takë, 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 se kështë një. Zovizo së mune më burat shumë, me të mbës një minuti krejt kryin. Pse be i kështi këtë me një thes? Po që të jeni krejt? Qëtë këtë hapin gojë në muna një orë, një orë, mbës një minuti, ah, më falë. E donë më së gëtë se e kom një dojë, po të kalë zëjë. Po, a, ku për të ide? 30% ja? E donë a i ka vetë në i kuj hatre, hatre, jo të do. Jo, në përveti për një me, për që se punë jam rrua, të shumë, ku jam himë në ala gjinja, e kam prit për i me qëta, e kam prit, unë për qëta, asë, ki pa, ku në vikit i kush nga të muaj, për burra, për isha i gare, më ku në vikit i kush nga të kërvet, me full, me buqen, po, ama, ku në vikit nga të, unë gjithë jam rrua, ku më thonë gjithë distancën maj, ose, jam shku një metrë me lë... Që përthonë, ku arti kush natë, unë jam shku tani... Shënin, gjë vide, jam distancu, se jam ru, se gjinja kam e ndu, e dona këtë imë nëna, kam e mejtë me kam të haptë, ama unë kam pësheli, kom majtë. Kom pësheli, a? Po. Nëse kom pësheli... Se nuk u karakteri jam, për ime, unë i kom 37 vjetë i kam, a kom ba onë, më duke të akërkus ka ba njët vetë, unë se mija të imë nëna me kalzu, që qapi kam, po jam imë nëna me kalzu, qëfar femne jam edhe se foli pa lidhe, ama e mbroj vetën edhe zbana së kur do qika, se lushin luj me buqin, s'pja përmeni emnin. E di. Të hao krejt, une asi senës, kom ba, kom foli pa lidhe, kom ba, hajgari, është të mori jem. Ama kur, ja. S'ka përqy asë njoni që t'ja? Ja. I që t'yre du me thonë asë njoni? Unë falë asë njoni, të që kanë t'jë mrena, ishë kanë dërishë. Që t'u t'vejt kesh, po t'i shko në robe? Po. Kënë kështë se kjo... Që shkoj të da? Po prejra, dhe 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 që shkë qenë shumë. Ja, ja, unë këmëra bura me se... Që që dhuk në, zdhuk në... Ja, e kategori... A kutan, unë vyni... Qëto gji kër i ke bo. Do me thonë, a e mjekta e këqyrin edhe gjatsin edhe kretë, se do me thonë, ti e fort. Po që kjo madhësi e gjive të, a të ka bo problem në shpina e shumë, po. Të bëna? Hala. Që kështu lërën drejtë, të në konkurs, po kështu të nejtë, po.
Ja, po la drik, kështu, se në me zetë kështu të menejt, a më në të njëri kështu. Harron njëri kënë jere. Edhe harron. A të ka flejt në njoni për bojfrejnë dhe shumë? Ka një, më thua, këmë e ditë për ditë, ka punë gji, ka punë gji. Ja, ka një më në shmeshti që të në mes, ja në orë frimën. Me po më shetë qëtu, ka një zë shkuta të këshiro. Ta shok, ka një, ta shok. I ka një në të nënë studi. Jo, sonë, edhe fillim u lojshë pa... Kur gjo, a? Pa kur gjo. Kujtoj shto se Gjermaniju kanë qëto në gjënë, Gjermaniju kanë Big Brother, dhe... A, po. E, aty e mla, aty e kanë qitë pila, tje ka zunë një qikës... Po, po. Po, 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 po. A, ma tere janë kone trend, që me thonë, tash jam rritë edhe jam pjekë edhe... Qashtu, qashtu. E kam edhe, që me thonë, vlerën... Unë se me për të gjithë qëllim burë, une du mu ka një burë i sjellëshëm, du mu ka një burë i... Se me nëza një burë nuk është zërë. Nuk është zërë me gjithë një burë? Për mu jo, ama mësë më bëjnë që qëllim, unë asë muna me t'i kanë, se kërë do se muna kështu e t'i shohi një t'i kanë, dhe muna me njerë me këtë synë krevet me ta, unë asë muna pa një ufë një kanë një djavë, djavë, mu kanë me ta adin, me një karakterin, asë muna, asë Këtë bashkë ma vjetër të rritët edhe edhe e vlerësaj trupin tem, e vlerësaj karakterin tem, e vlerësaj personin tem, edhe s'ka më rakë më këtësy s'kur lepër gjithë kush për mi. Shumë dhe... Ka e pike, fjallë. Që i kënsarët e marë në shkollë, edhe sot ka dek me orë këtu me të po, me të po. Oh, ja, zemë. Edhe thmit kur dojnë. Kret! Edhe vjetra dhije që i ki punë të mirë. Sa të e në pasher, ata e në engji, kur të dojnë dikon, kur të pranojnë dikon. Edhe valoj, se kështë aprit, ku e mjënë që mrena, se më kanë dojnë gjithë burrat, më këpët gjithë burra fanësa, kërës këmë pëtë korë. Peri se mjënë bërbërda mrena, edhe pali se më s'jelë që shtu, se më s'jelë së kur para 10 vjetët kam konë edhe para 2007 majtë më kam bërbërda në Gjumani, aty e më s'jelë në ryshe, edhe atëra këmë dojnë, A din, këmë tash, që thujnë, ku dënë me... Me ndalë për vetës? Jo, gjinja, gjinja, këmë tash me kalzu vetën, me kalzu kuqërë, kush jam unë, që qëmë se... A, po, po dhe po e kona me... A, ma tash të më vynë, mua. Sëpa, e o së vynë edhe e këmë vetë vetë. Që ta vëmendjen, së këmë tash vëmendje për kujna, edhe jam kënë vetë vetëja, edhe jam shumë e gëzushme se ma shumë dojnë gratë tash, edhe thmit e vogël se... Krejtë generatat. Edhe plakat. Si ti në kjerë, si ti në kjerë. Edhe plakat. E me goqe, e pa goqe. E me goqe. O, dhe kesh bine lady non-stop, do me do në gjithë kajnin. Na kanë me të të njëve. Për njëve këmë dhe atë shumë, edhe jam gëzu se o kanë që këtë projekt për mu kanë shumë i mirë, edhe... Jam e gëzushme që është që ka hecë, për mu ka hecë shumë mirë, edhe se kësha pritë se vipjeri në fundë. Atë ka morë molli me pos lidhje, me bu një frermë, që me pos, me bu më betë, jo vish për mardhonje, për seksot, ka morë molli me shkum përshim, me to, me dollë. Për vitë jam kanë e mërtu në 9 vjetë. E mërtu me 9 vjetë, po, në vjetë e më kanë. Në ke kaluat. Para, po, para 2-3 vjetë jam, 3 vjetë këtë, jam dapi tina, edhe 5 që joj më kanë vetë. Së po më nganë buri. Qa ka qenë me profesionaj? Aje. Buri, po. A në Gjermani, Gjermani. Gjermani, po, a ka qenë me profesion, që ka qenë, a ka qenë i sportista, anaj ashtë? Ja, a jo kanë normal, biznesmen. Njëri normal, po, Gjerman. Po, edhe, kur nuk duhet, di kanë të njofë shumë e patë. Njëherë këmë patë, për parële një futbolistë, me ata... Futbolista? Po, ju e dini, krejtë, kështë është. Dhe të me e thonë emnin, një dhe vëmendje, ndikujnë. Po, dhe, po, është e kalume, jo... Unës për veti nuk Nuk ka vlerë, a është një njëri i famshëm, nuk ka i famshëm, me po të zemre një mirë edhe më kanë gjerë një mirë. Kanë krasu me Luana Vjollësën. E këmë po. Këmë po, komente dhe se në kanë folë, anë e bukur është Luana. Shumë, shumë. Edhe... Shumë, që ke mirë. Lëkët, ku i ke në gjërosë, këtu në Kosovë? Se? E për një gjyrë të mirë, ki... Te Kaci. Ha? Te Kaci. Te Kaci është frizeri edhe stilë me umlynë. Ata e për veti i përkraj shumë se janë profesioniste edhe dinë shka. Bravo, vishë në gjyrën ta kanë bote për mirë edhe për të rinë mirë. Falim në dhe. Bravo e të unë. Edhe e në gjyra tjetër që ke pasi pink, diqka dhe e shumë bukë. Ato po interesant ka e një kohë aty. Jo, dhe shumë në shua, dhe në do kanë mirë për qatë pjesë. Qashtu, qashtu, vishë ja bjonë dhe po të... Edhe kam arak bjonë në ma. Bjojmë në aty, po. Unë e donë, e kam një këtë pjesën e dytë sponsorave shpet, kena me krytë, do me thonë, hotel Garden jetu flejtë, edhe ki kalu shumë mirë. Shumë mirë. Êshtë hotel nice, është, klasik, po t'i verës, kër t'i vjenë, ki që ka të regënë, do me thonë,
Edhe ata fëmijët që s'din me në tu, muin mora të te aty mu mojt. Allah i po. Ja, vëlla, mu kona me një ani, ku të rëtua ta një aposht, ju kret... Kret... Deqni, unë e gjallë, unë ala me... Kena të kumat për shpëtim ati me... Jo, jo, që shta se mërë vi brada, unë gjithë thasha. Ja, unë jem e gombe, zonë me nuk nartë, që më vëshë. Edhe unë di me kisha me vetën, për një me, për para s'kum dit, ama tash, mu me këmë me kisha me vetë vetë vetën, mi thënë, po jem e gombe, s'kë kusë ka thanë aty, unë nuk ka thanë. Tonën me bo humarës, po, tjerë dhe kanë që t'keqe, adin futën... Për tjerë kanë maraga, po, për vetë ju, unë për vetë, unë me kishë për vetë. Qashtu, e, tash, unë e kom që t'portu të sponsorave shumë shpejt kom i lezu, edhe që t'u dak të këshyrim, vesh pak, urna zotni. Përshëndetje. Përshëndetje. Sa jela për rrugës, që ashtë? S'po di lush, në e në nxirime që tu? Mura veshë është të dona mësafer dilën, edhe e këmpu një 23 orë rrugë. Me qka? Me autobus. Që po mora të dona, ki në jaltia, që ki? Gërba për autobusit, edhe më kallon një mëri pa fletë hish. Se? Ava ka gërrit gërë, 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 gërë. O, ti shkone e dona të në autobus. Valahe, ja kësha qitë blushin, mini herë. Qa, qa, qa. Pas ke fjeti që ta notën e një kjoqë. Vesh po ta qef me orë, po du më në dhe me bu një foto me ta dhe kur që ma shënë. Më fanë një që e kom pëngu. Jo se që shine kështu anë nga, e futbalera që ka je? Futbalera. Prima? Po. Dikë dy gjemonistë. Spenja? Asu Spenjovic. E që shme futbalera të zakur... Ullë me pak që të ullë qëtu? Hajde, që s'pja prishin, më fanë po. Ramirës, po. A e kitë madhë, tupin. A po dhe, është taman i futbolit, ta se... U këpër të urtë dhe... Për ligë dy gjemonis. Qëka e të thonë mëre? U, që kësh? I bardhë. Futbaler me shku me autobus në Gjermanis. E, po... Futbaler me autobus, pa që thonë në beshe në përta. Kërë ka posat futbalerin me fërshia, me përshia, me... U, me privat gjet jam shku. Ha? Me privat gjet. Privat gjet. Po. Sa e kur me futbalerin, ha? Po, është interesant, futbalerin vesh në do të më gërëpovë ka pak, e? Me tëpë të kinës e orë, të me pofatë me dënë. Qa të ujë në loa e dhe këtë apër? Oh, deka! Ko ke shumë i lezeqëm se këtu neve së më në të më nëhi gjithë kush. Po. Edhe donat pranoj, ama kër i the futbalera, për e të më në nëjë fara, dhe futbalin, nëjë fara ekipe, kër i akupo të qarovë të zeta. Grupin e kinës. No, se në autobus kë ka ordi shkreti. Hajë si shre, më ratë unë gërba, si piktër gërbe më bu. Ka kohë? Qa, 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 jo në auto, përse këmë ngërë kërëpën? Ta kështë drejtu gërëpën për një minut. Ta kështë drejtu për një minut. A dhe dhe e se në bërë të për lajit. U, kështë zhurë? A dhe dhe... A qështë pak nërku me kësha shti? Se? Ti, kërke i mirë lësh me t'lon para gullës, se me që t'kështë të... Ti me kështë mujtë vështime e gullë këtë. Valoj vesh për mas gullë dhe i shërë, që tope e të një gjëmoni. Allahoj. Që shpirëm? Ami. Ami ka? Ju kam su shpina, gërba, s'po drejtojt. Kush? Te. A për të me talë në të nësoreta? Hajde, hajde. Po dhe më të qiti me këta se, për ti u orë, special. Për ti valohen e dhe më qërë. Kur jenë nësë për gjëmanis? Para 23 ure, së më rima. Ta, lu. Hajde. E, jo kështë i gjatë këka. Po e gjatë ko ka, me shtikla bila ti maj malë. Jo, me shtikla ishtë ato 2 metra zysë, për në mshqyës. Ja, me shtikla zvy. S'pas në vesh një me shtikla. Valoj një me shtikla. Jo, kjo me vesh kjo qimno në shtikla ishtë bo 2 metra, po... Së në kështë një më kërkësh. Super. Ko me gjetë në ty, mani ko me ti që fatët. Falimderit shumë për fatën, përrej shëndet dhe suksese. Falimderit trupin që më pranu. Ka oza, jo ta më në puna, kur të posh me top, thash, mësot djali Patrisit, po jo të kukaj, ma. Ju, si binka për vu, va, te hunk shimi, mës te hunk shenë qënash. Ka oza, më vishë. Falimderit edhe njerë. Na kesh ti pak me qëto me futbol, se apshet se kina posë nërmen me vetë për futboler, heq. Kore, dan e dan ka një herë, vë kësa me bu, tash. Hajde, lush. E tash me autobus këta jesh, ha? Aji. Ua, si pritëm që hinë që shto fancat.
Qishma, s'ki security, s'ki security këtu përpara. Po qysh s'ki. Vem më ne ku të kush më ngrabit ne qysh. Ja, me onë. Ja, si lojna. Po ku të lojna na ty? Me të mordi kush bre. Ty të ka hije me boqa si sene, edhe me boqa si sene, se mu këtu zakonisht, adin edhe, jo që tutëm, po s'kan qef mushty me mu, adin fort. Kom pa, se po pivi ke marrë krej. Adin ju vjen si marrën e kni, e ti e famë... mrena që të janë kani, vi ke kreve marrën, big brother, e... Pa shazë... Jo në remat zisa onë, po për qatë të thash që ke qene drejt për drejt, a i kam letë mandej hatri diku jashtë kur keni dalë. Jo, si kam letë hatri, po gjithë ketëm kam e ndu në fillim se kam unë qi, kam qi t'jashtë, Kosove, jo kam unë qi jashtë. Kitë kam e ndu që kam e në qi jashtë, a unë i mrena këmë qëpë. Po, pa shazë zotë, në foka jote që se kom një qashkalit qëtë, se me t'ashtë për thini, cicë. Po t'kallë dhe që tërbet t E komën të ashtë pjesën shumë shkurt, edhe mandi e kena një loj, mandi të atregojmë me telefon, kena me aktru. Midea pro është... Kje gjeja bukër këtu? Shere petës dhe njerës me morë me veti, pos mandi zënë në kërë, se dësha me morë me veti. Jo, lëma në studio. Këto e kena për studio. Po, midea... Pështim për krejt zyret, shtëpit, banesat, dizajn i mirë edhe do me thonë edhe kër është minus 20, se edhe në Gjermanie duen buhet ftofta, cilin qytet jeti? Në Stuttgart. Stuttgart? Tre vuj këm najtë 96. Ta kisha dit. Ketë zishtrase, është një rrugë që aty, u konë një far hoteli, koncerte ka tre vuj, bëjshëm atje, të kështë dit që atër 96, në sa vjeti ke posë? Qërë viti? 87, 86. 86, 10 vjeti ke posë. Ja, reje konë. One, soj këm posë në... Sa vjeti kjene? One i këm 46 i këm bua para një. Wow, shumë i bukur. Por, zote? Një mes, për do kështë... Që kësha besukur. Që da një foto Margaret, që të të kina me telefon të arru. Hajde, hajde. Shë zote, po. Që qështu... Hajde maqinina, që qështu të nga me dollë. Preqona, ko. Qishtë. Qishtë në balku këta. Hajde, do. Që e thojnë preke unën, ja e unën dhe të me preke në diqka tjetër, përsham në kravotën e gjurë. Se qërë, qërë që falë fatra, e, regjia... Ska ku që më rapet? Kushtë, se kërpovit që të kërpovit, jo se porës... A se ke nga të me, e? A shumë dzetë të t'vjena? Pa shra, zotën e kumë shtërëngur. Dalë të të provoj... Hajë se të ftofi, mama. Dalë të provoj që të pa... Te hek edhe qëto? E ka problem, Robis, ta... Si jomën e fort që s'kush da në këne, po... Ka që pej po këtë që? Asha zotin... Te lo që telefon që të qa këtë të full, bre? E të nëzote që, a jo, për kësi... Për videa. Për videa. Do me thonë... Kvalitet edhe në minus 20 të ftof e të nëzinë se është klim midea. Së qërë vëlla sot që kjo klim, se... Jo... Pes, co, pa që asemi mi pru që am ke buti mu sëtë. Qfar pytje, qfar provokime, veç hajtë se folim. Bo vaki dhe ko mundo me ty. Se që shtu që shtu ka një njësë. Midea, mëseleni pa e vizitu krejt pikat e të në kujon se rahatohni në dash për nëzet, në dash për ftoft. Të fladit edhe këtë je nga të didjale. Qyshjo, që shfar reklami për bën e dona për midejen. A fit zona, në fitness ti, nuk shkona s'ma me në. Jo, e këmë për 10 kila në Big Brother, edhe që më pëtë barkin, kërë e mirë mërene, barkin pëtë përma, që të është barkin hitë, se këmë. Mirë për të rrimë. Do me thonë, për funi qësaj qëtu me rruza, dhe për funi qësaj qëtu, do me thonë, qaja me bëmë të jekë, ti, se për të në cullak. Her me gaqe, her pa gaqe, se e... Her me gaqe, her pa gaqe, her me dame, her pa dame, her kule, her pa kule. Sa në zë që me fikë, her pa kule, po. Ti një atë këtë një sokong. Dhe ka me luqë i nëjkong. A, nëjkonga, i thash, jo më që thash që ty, që më pali dhe të nejtë ki ko, edhe më... Unë që të këmë në gjithë që tekst, edhe në ndrojshë në kong të krejtë, dhe... Po dhe, po, ja ndrojshë tekstin, po. Krejtë e ndrojshë tekstit, fol edhe energjimi, faniderit që në meneve, produktet që i kanë nga Olimp, produkt Gjerman. Jo shtu të gardit, po përket Gjermani. Kretë që ka i nevëjtet një trupit që i ushtron, vizitone fitzonën edhe energjimin.
Pra, kush dhe në mu bu gati se verës, kërë gjene dhe unë apishtë më nisë, një cizë knena, një cizë knena. Unë me qëtu dresat e ati ljoshkës, fonsit e dënës qërë, dhe e me një top të kinës, tha futbalerjëm. E cë më viktuit. Garant ka një që ke pas në e lidi me futbaler, ka thonë atë dhe një pëlqeje e sene. Si dalë ko me shkel me kërë. Ja bëj hati me morë fotën. Ja bëj këshira po më përnën. Një dritë vre me ofa e jo, se qasë një një mirësh. Hajtë qërë, onë e ti në unën e këvertë. E, Alba Denti, vëndë? A i kitë boma në e sënë vëndë? A po. Po, a? Po. Gjermania ku? A në Gjermani. Se Alba Denti është në rrugën B, doktor Blerimi, pronë i Alba Dentit, ju mirë pretë, sidomos juve diaspora që paguni shumë për njëtën punë, njëtën material. Kush mi shë mu, menojnë që i kumbo në Amerika, në Turqia, dykon, jo valojnë, i kumbo midis Prishtinës. Kështu që, vizëshon Alba Dentin, e, solosi që ki ka u që i ku e ula, a ke i rashë? Shumë i mirë. E këshën posë, na që të në Big Brother. O, koko. E ata ishë nuk nga të farë... Shë që se kanë t'jemë në nëse... Për një me? Ishë duf me pinë me banë. A po. E po. Ishë duf me pinë me banë më këqyrë se... S'kishë mujtë me këqyrë. Definitivisht se s'mujtë. S'mujtë, që ashtu një mësu... Kisha lodhë, valam. Edhe mani edhe ti ishë shliru. Unë ishë shliru, ti ishë... Shote dytë. Po, ti ishë lodhë. Si isha që u pi gjumit atat si me depresian me anek ne... Ta kisha hek depresionin për një. Po, tu e bu një espresso, ti ishe gjuda kisha bu... E dun, hajde lusk, qim nonën cizë që njena... Kisha që u pi gjumit, vini e... Katër espresso, asë i prinsë kafe... Prinsë kafe... Prinsë kafe në kini posa të, po... Katër copa të i pi ato matë forta, të mësë mujtë më këtjen... Onë kësha këfil, njëherë dang, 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 dang... Shama njëherë dune, se kërë qështë jem... E, Solosit është fajtur për këtë studio qëto si tavolina edhe gjdo sezon në asilin i kanë shumë të mira. Mëlla që merë gjumë, e kësha futë që të gjumë të ashtë. Asha zotin, lirë shtriju, po masi paske vesh, brek, si e interesant. A ju e në në skrivë. A brek, jo. Solosit, kilometri 4 Prishtin Ferizaj, më falni që pifos kështu ka një humor në mes të sponsorave, po e donën e kena sonë të këtu, kështu që nga spomujna mi humorit edhe fore. Edhe nësot jom bila pak smut, se mu kanë që kanë qënosht, halëmazisha kanë. Para me notë ishe kom pak ma me qef. Edhe one që piqe shlirova kravatën që s'po skuq në mu. Pa. A vë do me të skuq pak. Rejta jo bile kravatën. Letë që i anonë se... Ja, se kjo i bukur, kjo edhe me kravatën shtrejtë. A, cënin e drejtë. Kravatën e drejtë, diqish pengunjë. A, dhe ato drejtë e kishe, ha? Po. A, shë qërë. A ta kalze me një fotografi? Në ma vishë ty për ta kalzej. Musë qërë një, a telefonin në e këmë këtëm. Musë qërë një. Kume ta kalzu një fotografi... Asë kamera. Kure më koni i vogël. Jo, nuk është aja që e përdorin këtë dhe për internet. Po, se... Në dhe nëjë këtëja i vogën e minjaja. Ja që lindës krej. Ja, ja, montaj është. Po, une kume ta kalzu një fotografi i vishë ty, këshër se po tu të nëmë se kanë qitë nëjë farë si minore... Apo kalon... Margarete, që Sovjet jenë lidit, ashtë këna këtë këntra të ndru mua abjetin. Ama që sa mire lujti, adhen që shë lujti aktrej mirë, thu se i kalzova, dhe shka faktikisht kërgjo si kalzova. Ej, a pja njëse me gjirime? Hajde, brese. Dhe i qëta është prova këna bo. Okej. Me a? Parën... Para me nëtë që kështë të proha, e këtë janë një një njëve të serios. Më qënë vitë e dona ti e kesh përthy... E këna kry me eksi? E kesh përthy. Poni me, e donë, për frajrë që të pyta, do me thonë, ke qenë edhe martume, edhe në lidhe... Po, edhe edhe është, këtë janë një kosh përza, unë së lypi, apë këpëtonë, se marë këto me gjithë i kanë, këtë vjenë një njëftjoni kanë, këtu me hecë mua betje me ta. Pse jo, ama... Qa ashtu? Në momente nuk je, nuk je. Edhe... Edhe s'po bëjke me lybre, s'po bëjke me kumë. Jo, më rëmë, këta lybë e gjanë zuvizo, këtë lybë e gjanë... Qa ashtu? Nuk e gjanë. U mytë atë i folë, se Margaritës. Duhet, po a... U mytë atë i folë. Ta në kore, do në më bënë... Djemë, të shkryni në Instagram, Margaritës. Ove, jo, se venohë.
Jo, po ta kur më bënë dun, adin që, adin vjetë po shkoj, ka dole, bre. E më kam arat një borë, më kam pikrat për karakterit borë, se unë prime karakterin e fort e kam shumë, edhe, jo kini pa, kam kam pikrat, dhe ketë kura të bëshin femna, unë e isha ma shumë burë se ata. Terin se kom shumë fort, a karin, a karakter për shumë të borë. A, ato ketë fort. E, a bon na më këthy pas pak me lojën e hefësit, aty, hepsin i mytë, hongën aty në. Shumë, ma kanë, shumë. Po, edhe pulla është e shneqme, edhe këta i kanë, do me thonë, pi fast foodave ma healthy që kanë hepsi, faleminderit që janë me neve. Kthehemi pas pak me rubrikën Heps, hajde te. E Robertit, që do me thonë, gjithçka, e ke po blerën. Po, e kom pa. Reklamën e hepsit. Kthehemi pas pak. Jërë koha pra rubrikës Pullat e Robertit nga Hepsi, faleminderit Heps që jemi neve edhe që ekziston. Shumë pika në Kosovë, shumë punëtor, kvalitet ushqimin edhe këtë reklamën e re që e kanë bu me Blerën edhe me Metin, në shtetë karome po, ha? Po e pa, shkuarë këtë edhe këtë. Që e kanë një ofertë edhe qëfar qëmimi shumë i mirë. Edhe të në ato produkte, të në ato sene, do me thonë mungin, linjeri, se dhe mësë one që jenë qështu qështu. Edhe më kanë shumë, edhe në hashë. Punën e hashë shumë. Bile kërim kërë një vogël, pa ta kalu me një punë në tre mujë ditë, po ma ne ma mërën. Këta të hevë, si të e prajten. Po, a? Që da. Se dhe në këmarë punën, kanë kërë një vogël. E, po, a? E kam këtë vo, se më këta shumë a mytë. E, a dim se pullat nuk hojnë qikolodë. Jo. Se i bojnë ma një vot kinderve. I vetë në cikolatë. Ja, ku më bëhë shpesh këtë pytje edhe e dim pëse gjeli nuk ka durë. Knusi. Po. Pse s'ka durë? Zdi. Se pulla s'ka cita. Aha, ha, ha, ha. Dojë prek, ha? Po, ta veç më dikua më rinë edhe... Qëqërë se këti tuat? Nuk i kom që ashtë moja, po... Bojnë diqka, bojnë diqka, për hamburger të ama nikot. A më tonë e dy në dy durët? Po, valojnë. Dy durët e njërë në kombi, le qëto, atë E donë, një fanë loja këtërimi kena me bo, a te bëj, ajde Margaret, te maspari ki me bo se e majere. Margaret, po të merë telefon një nga një vajz e pa njohur, po të vjeni telefonat nga një vajz e pa njohur, se vjen pas syza s'po shumë. Ajo po të thotë se ti je duke biseduar me frajerin e saj, i cili po aktronë, se kinë se të dashuron shumë ty, edhe është single. Mirë po ti e dashuruar me adjollë. Cila është përgjigja që do t'ja thuash kësa i vajzë, dhe me thonë frajeri asaj ty, po ko ka të fuhet me ty, pas ka shti ko gjantri, po që po shpejtë të shikat, kër jenë punat e të tratijat e të këzare, që shtirin shpejtë. Por në në, që është nuk më rinë. Që që shtu? Alo? Gërbavo pak, se tërë gërbavo. Po, në misjan njëm, po, me kënë njëm të bisedu. A, s'po do me ta thonë amni në kënej? Po, qështë në thire në misjan? Po, qaj ka do në motër, shpreho. Una? Unë e të folë me frajerin tënë. E gare e të bua. Po, unë asë me djemë që jënë single që më të folë, e limo këta që kanë femna. Po, pas këtë dash, po më do këtë me majnë i zonin. A jenë interfan, me një edhe ti edhe frajerit. Jo, bre motër, jo, bre motëra, mund të flasë me djemë që jënë cengëll, limo me këta që kanë femra, mua mënë mësë më shtinkë si punsh. Këtë që s'pi kalëzën emrin se të këshim përshëndim? E jo, s'pi kalëzën emrin, hejtë s'pi epim rëndësi, hejtë. A po, a? Jo, jo. Këthirë në emision, une po të thëmë ditën e mirë, mësë më herë me kësisanë, është këtë zonin ma njive, më në po në është tamë shetë, është në ekran. Hajde, kalëv shmirë, ruje, ruje burin, se ka mujtë në e kushtjetë. Ruje dhe burin edhe pilin. Hajde, të. O, dheka! Ujnë e lojnë aty si që ropë të leshta. Zbën ashtu. O, dheka! Qasa i vojzës, kur më si thërë ndikon një se ty të poshe, ma ke këqyrë frajnë në këni. Meru me frajrë tonë. Po, full me frajrë. Aji është fajtori, ma ato meru. Kur femna s'kan faj ose... Se, shëka faj femna se... Kur? Ti një qoqë më shpesh. Ajme këpode, mu për shemëll, sot si e morë, mu që lemza, po, pa hon gërbuk, adhe në pima një. Në sasajën, tu më s'fojnë me kërkën. Po, dhe. Në sasajnë. E, hajde ta shi vjen radha e donës, të këshyrim kush ka me thire e donën. E dona, po të thirë një kusheri i largët i joti, në telefon edhe aj ty t'ka njoftë kër i ke posti veç 5 vjetë.
edhe lidhje s'ko mo me ty, qka që ishte. Edhe tash, aj po të thret me punu me një kompani ti si punëtor ndërtimi. Ba o shtelës. Buon. Ty. Aj pi 5 vjeqe s'ka po, mu edhe nuk din kur gjotë ti që anë këtë. Qka kimi thonë ti ati? Që, po të thirë, lenjen të trikatërët ja flasim zemrën. Vese e paske këshëri, pa e paske të lartë, se unë e kësha në. Halo, kush në telefon? Unal. Unal, a unal. A unalën më... Unal, a? Halo, kush në telefon? Që levni? Qa që ta shte? A, Evranit, okej, okej. Kaputan. E, o tjallë, une s'jamo aje... Që po menon te? Që menon te, une jam... Shka, o Kastravec, në kom ti mua. Une s'jam, qaj person që menon ti, une jam një femen e bukur, pluk të bardha, shumë seksi, une s'preki, 3 kila një cic, 3 kila një cic, ta nëli frymen, që ta mune me të ban, ama une s'jam qaj së menon ti, edhe une s'preki pun me dorë heq. Jo më resh, ka përmë shumë vynë bashtil, qëje Allah hile, qëje gruntan bashtil, jo më në. Hajt, ditën e mirë. Jaja, më zatit së munëm, jaja. Une nuk baj me kësherë, jem falë. Fort mija, Karos. Pidhe nërës construction me përnu e duna, se e ka mojt menë si përnë. Në Kastravet. Kërja ka bu Kastravet, po. Amnija, amnija, kjo shumë fort e kje bo. Ama, ta man kërja ka bo. Kush? Amnija, ku ka kërësit ati? Pa! Po, vre, Noli! Se shka kebë e mira, po, në shka ndodhe i patëm një problem teknik, që undreq. Po, mdo këtë Amnija, na i Noli rrimë. Unë i me, unë i hallo, bom, kërësit i të shka u pa. O, ty edhe thire ti ki bombastike. Kërësosin di shka, edo një konë fantastike, falinës që ke ardhë edhe që ke pranu, edhe qështu pak me gripë, po e konë te për e mirë. Asu në se ndraje për kërkan asë mu. Na kemi shikus kret moshat, por na kemi këto plus 16 dhe kërkojmë falje, nëse kemi të prune e dona diqka, por na jemi qështu. Ju dojmë shumë edhe... Me gaqe pa gaqe. Me gaqe pa gaqe. Ju duam. A kemi përshëndet dikon? Kom po teket me përshëndet dikon. A ki dikon kështu njetë që ligët zemra kur të she? Ose... Atë familje, sa në shëqnija, dikona, kënë kështë posë jam e përshënë? O, ty ko ke këtë si une. Unë s'kam, se nuk u ligër për kërkanë zemëna. Ho për ty. A, për një qëtë se ti... A, për qëna, unë e për ty. Shruj qëtë se mani pi harrojmë, na. Robi plakët kur do në vetë, falim derit. Që nga kini në gjekë sotë. Së më pretën kërëja jo të më lëvaqë që kja është? Jo, jo, më qëfarë. E kena pytjen tënde, se je ka mëndosh me i pytjes. O, jo, jo, hajde. Sa herë që kja. Më falë. Hajde. Se u abita. Se kështë interesant. Qërë më këtë që ku marrë me djallit. Pa shë zotit, po edhe që e një apë në këtë që e një apë në këtë që e një apë në këtë që e një apë Të është bërë një ofertë të luash rolin e një aktori për filma për të rritur. Qëtësi? Unë po hajë hepsë, pra. Rolin Pavala. Roli ëtë është aji personajit të Skënderbeut. Cilat janë fjallet e tua që do i thuash aktores për të zhveshur në krevat? Ku edhe Skënderbeja dhe me lujtë filma për të rritur, pash a zëvëtin. Të jenë zere shpatin jashtë, dhe. Amën. Amne? A jo, me në vasja jam nija për Gjermonis. Po? Po shazutin, tonë këto oferta e këm posë për me lujt filma tërë lefare. Po për që vjen puna... Asha Skënderbeun, a me qi? Dyjat? Ani veç lësh këtë kam mësë mështini me kalli. Se kohëli e vetë. Bo, bo, valojnë. Jo, pa ti shka, se ma nja janë ngrota ajo që e luna të aktorja. Thot, ti ja pën kohëli të rujë, pak ma shenena se pën përzije së peti cilë jo kohëli. E dhe shpotën ati për që e kësha përdurë, vish mi prej ato keset e këndomave. Fak, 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 shkës, fak, shkës, fak, shkës, fak, shkës, fak. Jo, lojnë, valojnë. E kena një ofertën e dona me lujtë një film
tjetër, jo për tritën. Edhe për fëmijë, edhe për pleç, se na e kena humorin që ashtu ketë na kuptojnë, ata që dojnë me na kuptu. Po, ata se zdojnë, ata që si ju vjen more edhe për vetë vetës, ku te këshyri vetën pasyre, ju vjen more ku, ku, ata asë njëve. Ta ndrojnë kanalin. Ta ndrojnë kanalin, po qashtu. Jo, zemre, me falim njërës shumë, po mës të përzim Skënderbeun me kësi filma, se s'ka kuptim. Po. Po. A për koni më së ndrëni. A Skënderbeun lënë aty ku konë. Që ka posë në mëne aktoria, që ka posë më rritë mu? Lirie. A, adhe janë se që kësha po? Lirin nuk e sëlla unë, lirin ma sëlli produksioni. Edhe kësha në zirë shpatën, e rap. Këtë dhe një manë që kështë ndodhë. E, shumë falim dirit, nështë ta keni bëjë Gareviç, unë e të shkon kështu ofertë serioze edhe për nëjë film tjetër, po, kisha pranu. Naftën e mirë, tiftë në birë, se të qarë, së më të anë për të falë. Tëllë e farë ofertë, apo kam qëtu, për gjithë dhe dilë më thirë, në më thirën, dhe këtë vëqë se filme, e që si sene. Unë këna që të hongër. O, të bëftë mirë, e të hivë të mbirë, si sepse, këtë që ka me mirë, më shkër me thonë që ashtu. Valë, që ka sërë mujë, më kam shilë ka ti. Zdi janë qeltë. Tërë, am një që aty me një hiltë. E, bërë një halal, po kjo është robi plakët ku dëmë vetë. Shpresoj që jeni knaqë edhe shifëm i djelen tjetër diaspora, së në mos në këshyrin shumë. Të fola kredve e zotë ju rujtë ka të qeni. Edhe heps, haj edhe ti. Hani hepse, qëta është që më presë më nojë që këtë drita ka njerës. Këme unë gërë edhe na. U pa shatë zëve të kejtë në gëjë këme shtije. Natën i mirë. Më këthi, të kam ardhu, bashkë më gjeset, në kanë zbardhu, je larguar, për një fjallë, më ledhimbje.